Grecia do të riha postat kufitare dhe do të përforcoj ushtrim për gjatë kufirit me Shqiprin, me synimin për të rritur siguri në vend. Këtë e bëri të ditur ministri grek i mbrojtjes Panos Kamenos, teksa vizitoi disa pika kufitare. Po bëjmë një planifikim të strukturës mbrojtëse të zonës që do të publikohet së shpejti. Do të hapi postat reja, njësit komando do të kryejnë ushtrime në këtë rajon dhe helikopterë do të patrullojnë për të dhënë banorve ndjenjën e sigurisë. Restrukturimi ushtrisë do të bëhet i ditur së shpejti, deklaroi ministri. Sipas tij, numri ushtarëve do të rritet këtë verë. Forcat ekzistuese, ushtria, policia dhe autoritetet lokale kanë bërë punë të mirë, por sipas ministrit, fshatrat në kufi duhet të gjallërohen dhe Kamenos u bëri thirrje të rinjve grek që kanë braktisur këto zona të rikthehen dhe të zhvillojnë bujqësinë dhe blegtorinë. I pyetur edhe për deklaratat e fundit të Tiranës zyrtare për çështjen e kufive detar, Kamenos tha se sovraniteti i Greqisë nuk negociohet edhe nëse bëhet fjalë për kërcënim ekonomik apo të jashtëm. Ai shtoi se Greqia nuk do të jap as një cop tok, as ajrin dhe as detin e saj. Rihapja e postave kufitare për ruajtjen e kufirit ishte deklaruar më parë nga qeveria e ish-kryeministrit Samaras, por restrukturimi nuk ndodhi për shkak të krizës në të cilën ndodhej vendi.